çka ndodh nëse bëni ju kryeministër? Nëse unë e u theqi qeverinë e Kosovës, do thot i thash prioritetet, ne kemi nevojë... Me qëtë pjesën e rrymës? Jo, me? Me qëtë pjesën e rrymës? Me pjesën e rrymës... A shkarkoni bordin e zërrejës? Shiko, për më shkarku bordi i zërrejës, duhet me i pos faktet. Edhe çdo vendim duhet me qenë mbi bazën e fakteve dhe normalisht duke i respektu procedurat. Edhe dihet kush i ka procedurat, a qeveria, a kuvendi dhe se cili mrena kompetencave të veta duhet veproj. Nuk mundet qeveria sigurisht se ka ndikim kuvend, se mos me pas shumicën kuvend si është qeveri, po duhet me ditë faktet, procedurat, kompetencat, cilat janë të kuvendit, cilat janë të qeverisë. Të zëreja, qeveria i ka kompetencat tjetra fare, kuvendi i ka kompetencat tjera fare. Prandaj, nëse unë jam kryeministër, që kësha bo, dhe që ka duhet me bo, jam i sigur që duhet me i rikoperu raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet me i bo veprimet e nevojshme që me u hiq sankcionet ndaj Kosovës dhe me hop perspektiva e integrimit të Kosovës në BE dhe